Në mesin e muajit nëntor të vitit të kaluar, Drejtoria e Shërbimeve Publike në Prizren kishte përuruar lokacionin e ri përve qëndrim të taksive, 70 metra larg atij të vjetrit të vendi njohur si Ina e Vogël. Mirë po edhe atëherë, por edhe tani, shumica e taksistëve nuk janë të kënaqur me ndryshimin e këtij lokacioni dhe vijojnë të operojnë me lokacionin e vjetër. Mirë po kjo gjë atyre po ju kushton, pasi po gjobiten nga policia. Agroni Edrashi dhe Qamili Bishi thonë se taksistëve ju është bërë padrejtësi e madhe me vendim për ndryshimin e lokacionit dhe sankcioneve të shpeshta nga policia. Kemi probleme, destinacionin e kanë ndru, një e dyta policia vjen, herë kur donë, vjen na denon, që edhe ku i keni edhe faktet, djeshit, mu kolegës të që jemi, gjithë edhe do tjerë, në apelupin vetëm atë drejtën tonë, më në këty, ku jemi konë, tjetër ku gjojës. Vetëm ka shpata, do më thonë, jo manku edhe të inspektoriati, jam konë aty, ata më thonë, na kina me kry këtë punë, mos keni gajle, e policia po na denonë. Ku është ashtë fajë spedje dhe une? Shenja nuk është tu për ndales, si që për eshin edhe vetë. Si zakon ishë që të uvesh marim denime, do më thonë, kërkojmë në këthimin këtu prapë ku jemi e konë, që që i sa herë vinë vesh neve nga dënojnë, lonë vetura private, do më tonë që si janë taksista, nuk i dënojnë. Kurse neve, sa herë vinë nga dënojnë. Sa herë ju kanë dënojnë? Po mu dy herë trim kanë dënojnë, që tu në qëtë vend, do më tonë. Një ashtu edhe mu, edhe kolegë tjerë. Edhe kolegë të ashtu. Ata thonë mëtej se në këtë lokacion uzurpohen apsirat e paleqme edhe nga qytetarët të cilët i parkojnë veturat e tyre në trotuare. Ndërsa dhe në lokacionin e ri për taksi ndodhe njëjta gjë. Këta taksist kërkojnë që aty të mbeten dhe se janë këmbgulës në qëndrimin e tyre për kunder sankcioneve që po ju bëhen nga policia. Atje me shku, rrim të ditën, 4-5 orë, kur kush nuk vjen. Një e dyta, këtu janë mësu edhe pasagjertë. Kjo e lidhë spitalin, kuvendin komunal ke qytetin. Qajon është, edhe na kemi bukë, edhe na kemi familje. Unë s'pe marrë vesh mas 20 vjetë e pse me na ndru destinacionin. Kur farë pengese s'kemi? Vinë kjera trivat, mundën i me po edhe vetë, i parkojnë, ata s'po pengojnë. Na po pengojnë. Edhe të parkingu atje shojmë edhe kjera? Edhe atje tash për momentin mundën i me shku, me po që janë kjera trivatë. Na kërkojmë vetëm, do të vazhdojmë me protesta. Na do të keni gjithmonë këtu protesta. Vesh me na kthyn destinacion. Kaçka. Po na pikë të vendit s'kemi ku shkojmë. Na ka qenë këtu tabela taksit. E kanë hek, na kanë çuar atje. A ke ku shkojmë? Kërkesa juaj vetëm është që qëndroni këtu ku keni qenë. Po. Këtu. Në anën tjetër, drejtori i shërbime publike në Prizren, Levent Kasëmi, tha se ndryshimi lokacionit është bërë për shkak të ankesave të banorve dhe lirimit të hapsirave për t'ju shmangur të llovive në trafik, dhe se lokacioni i ri është vendi më i përshtatshëm që ata të ushtrojnë veprimtarinë e tyre. Por ai kërkon që edhe nga banorët që jetojnë afërsi të mos i shfrytëzojnë trotuaret për parkim të veturave të tyre dhe se kërkon nga policia që të merr masa ndaj të gjithë atyre të cilët bllokojnë hapësirat publike. Si e dini, aty ka qenë më herët vend parkimi i tyne, na kena vendosë edhe pengesat aty, përshka këtë eliminimi të trafikut që bëhet aty në Udhëkryq. Një ashtu edhe përshka këtë ankesave të banorve që kena pas të shumë ta, për ato dhe kemi vendosë, do me thonë, nuk e kemi largu këtë pi kësaj zone, si që shikë një këtu, ja u kemi përgatit edhe parkingun, i ka ndiku 6-7 vene. Një ndër ankesat e tyre është se në vend parkingu në ri shojmë sa po përparkohen edhe vetura tjera përveç të. Po tash duhet mësonë edhe klientat mësonë vazhdimisht atër. Adin nuk mundemi na gjithmonë që t'i ofrojmë pranë derës gjithve. Kështut, unë mendoj që kjo është lokacioni mirë edhe nuk është shumë larkë lokacionit të vjetër. Kështu që me ko edhe klientat duhet mësojnë se kurin taksi. Ditor, ju thatë se qytetarët janë ankuar. Po qytetarët, a duhet të largojnë edhe ato veturat e veta? Edhe qytetarët duhet të largojnë veturat e veta. Ju se dini, vitin e kalun kena pas në aksion me këto pengesa që kemi, nu? Po prapë se prapë janë do qytetarët e papërgjegjshëm. Lidhur me këtë çështje ne kemi kontaktuar edhe me policinë, ku përgjegjës të saj na kanë thënë se policia po kryen punën e saj në bazë të kërkesës që ka adresuar komuna për lirim të hapësirave publike nga parkingjet ilegale.